Jo, unë jam në Greqi, erdha këtu për festat dhe po ikin në Greqi. E festuar Krishtlindjet? Krishtlindjet. Itineri andej? Në andej. Vini çdo vit apo? Dyherë në vit. Si ka qenë situata krahasuar me vitet e tjera? Patë të rradhë vështirësi? Jo, erdha mirë. Vetëm tani po vonojmë çik. Kur erdha mirë një orë u vonuam. Shumë mirë. Ja kalon e gëzuar. Faleminderit. Po shkoni në Greqi për festa apo jetoni atje? Jo, ne po shkojmë ke djali. Po shkojmë te djali. Do shkojmë ke djali, do festojmë atje. Na vuri detyrim djali, a do vini këtu aska? Nga jeni ju? Ne jemi në Lushnja. Ah, shumë mirë. Keni patur probleme? Keni shumë që prisni? Po, vaj po bëjmë një orë. Një orë po bëjmë. Ja kaloni gëzuar. Faleminderit. Dhe ju, me gjithë juve. Jeni për festa në Greqi? Jo, në Greqiri. Tani erdhëm për Krishtlindjen dhe kthehemi. Festuat Krishtlindjet këtu? Ne bëm këtu, ne, Krishtlindjen. Vini çdo vit apo? Vim çdo vit ne. E për vit në ri. Gjithmonë ne kshu i bëjmë ne. Kshu i bëjmë. Vini këtu edhe festat. Dhe festat i bëjmë atje vitin e ri. Patët probleme këtë vit? Jo, fare, katholu. Mja hara të gjitha, pola kala. Ja kaloni gëzoj. A dhe ju të kaloni gëzoj një vit të parë. Festat e fund vitit kanë sjell një shtim të hyrje daljeve në pikën kufitare të Kakavijes. Shifrat zyrtare flasin për 20% më shumë shtetas të cilët kanë zgjedhur që të kalojnë në këtë pikë kufitare përgjatë këtyre festave. Një pjesë e mirë e tyre kanë vendosur të kalojnë Krishtlindjet në Shqipëri, ndërkohë që po kaq e lartë është edhe shifra e atyre që vendosin të kalojnë festën e fund vitit në Greqi. Policia kufitare ka marrë masa për qarkullimin e lirshëm të shtetasve, duke mos shkaktuar probleme në hyrje daljet si në pikën kufitare të Kakavijes anën shqiptare, ashtu edhe në ato greke, pasi ka patur bisedime ndërmjet të dyja palëve për të lehtësuar qarkullimin e shtetasve që kalojnë në këtë pikë kufitare. Masa janë marrë nga policia kufitare edhe në kufirin e Gjelbër për ndalimin e kalimit të palishëm të lëndve narkotike edhe të klandestinve në bashkëpunim edhe me forcat e Frontexit, të cilat ndodhen në këtë pikë kufitare.